150 vite histori të fotografisë shqiptare vinë në një studim nga Ermir Hoxha, që nga fillimi i shkrepjes së parë, 1865 nga Pjetër Marubi e deri në vitet 2000. Ky album fotografisht paraqet mbi 200 autorë dhe mbi 600 imazhe. Ermir, mirë se erdhe në vitrinën e librit. Si lindi ideja e këtij albumi fotografik dhe cilat fotografi janë më mbreslënëse, sidomos për publikun shqiptar? Po, ideja lindi nga puna ime përditshme, puna studimore. Ju e keni qenë dhe prezent. Para dy vjetësh unë botova historinë e artit shqiptar. Dhe aty kuptova që fotografia duhet të dilte në një botim më vete. Duhet merë në analizë nga dita pare e saj deri në vitet 2000. Kështu që kjo nevojë duhet materializoj. Dhe pati dhe fatin që materializimi i saj u bë dhe nëpërmjet një kërkese nga institucioni ku unë punoj, që është Universiteti i Arteve. Pasi në Universitetin e Arteve sapo është hapur programi studimi të fotografisë artistike.